Prokurori I skandaleve emëror Kasaj nuk mund ta mbyllte I vetëm dosjen e Rigers Mihasit, I cili u ekzekutua përmes një atentati mafioz në zonën e Astirit disa ditë më parë. Prokurori I Gjirokastrës emëror Kasaj ka bërë kërkesat për t'i hequr Mihasit tre akuzat të rënda si grabitje me dhunë, plagosje të rënda dhe armbajtje paleje ku vetëm me njërën nga akuzat rrezikonte 20 vite burg. Kjo kërkesë është pranuar nga gjyqtari I Gjirokastrës Arbendosti në mars të këtij viti. Nëse dosja nuk do të mbyllej Mihasi sot do të ishte gjallë pasi do ishte në burg dhe në burg është më mirë se sa në tokë. Arbendosti doli dje para vettingut, ai tregoi një histori e ngjashme me një skenar filmi se si ishte pasuruar duke nisur që nga mosha 18 vjeç në Greqi. I habitur nga ky shpjegim, vëzhguesi ndërkombëtar Steven Kesley I tha gjyqtarit se ju jeni një punëtor I madh dhe biznesmen I zoti. Ju bëni shumë para por jepni hua edhe pse ata nuk kanë nevoja emergjente. Arbendosti deklaroi 460.000 dollar të ardhura, por sipas vettingut vetëm 100.000 justifikon. Me këtë konkluzion Dosti I ka ditët e numëruara në drejtësi. Me shumë gjasa do shkarkohet javën tjetër. Prej 2 vitesh nën verifikim nga vettingu është edhe prokurori I skandaleve në Gjirokastër emëror Kasaj, I cili bën edhe gangsterin me mediat. Kasaj pritet të dalë këto ditë para vettingut për të dhënë llogari për pasurinë dhe aferat. Ditët e fundit prokuroria e Tiranës ka vendosur të regjistrojë një procedim penal për emëror Kasajn me akuzën e fshehjes dhe mos deklarimit në ILDKP të një shume prej 50.000 euro. Hetimet janë regjistruar edhe për akuzën e klasifikimit të formularëve nga persona që kanë për detyrë plotësimin e tyre. Emëror Kasaj është koka që I mbylli dosjen e Rigels Mihasit, I dyshuar për grabitjen e banesës së Elton Çiços në TPLN dhe dhunimin barbar të prindërve të tij pasi nuk gjetën parat që prisnin. Nuk dihet se sa para mund të ketë marr Kasaj nga Mihasi, por prokurori u hodhi fajin e grabitjes dy personave, të cilët janë vrarë më pas. Me këtë vendim Kasaj në një farë mënyrë ndihmoi grupin rival të eliminonin Rigels Mihasin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.